Pa ju ka një javë, more, duhet më u marrë çdo ditë çdo fjalë saj. Meru. Çdo ditë. Meru, nuk më bëhet shumë vonë. Meru. Do kujton se publiku meru, pa nuk e shikon. Punën e nderit s'do t'ia thojë. Del keq. Është më e pandershme në mënyrën se si më qaset mua. Si thua një. Më e pandershme në mënyrën se si më qaset mua. Po më mbron ti Ledionën? Jo, po s'do t'ia thojë. Ti po më mbron mua Ledionën. Unë s'po e mbroj, po s'do t'ia thojë një femër. Gazetaria flet për mua, më tregon mua ajo që më jep mua gjithë Shqipëria. Po çka ka? Po ai është super ata. Ti thot që gazetari je, lloj gjëra çdo ditë. Ëh. Ëh. Çfarë? Dhe del dhe bën të ndershme para publikut, ndërkohë që është inversi. Ju flisni çfarë doni me njëra tjetrën. Unë të flas me të, po ti po provokon mua. Po për çfarë po flas unë për atë herë dhe ti për atë me mua? Për çfarë po flet? Shko me vajzë fort. Po provokon mua. Jo, s'po provokoj, po them që ju të dyja mund të thoni çfarë doni njëra tjetrën. Unë asaj çfarë të them. Ndershme, pa ndershme, dy femra nuk ju shkon. Kaq ditë them. Kaq ditë. Çfarë lidhje ka kjo me ju? Po shkon, më nuk shkon. Ka lidhje fare. Okej. Për ty s'ka lidhje, për mua ka lidhje, sepse okay. Del përpara të gjithëve si një figurë e ndershme dhe ndërkohë këtu thot fjalët më të pandershme Kashimeja. Kaq. Ça do më shumë? Pa shumë? Do fakte, do me pa videot, se ç'a thot. Ashtu e mendon. Do me pa videot ti se ç'a thot ajo. Dhe bën moralistën, dhe bën aktivistën, ndërkohë që këtu është për tokë edhe bërnut. Ja mos e për tokë s'është se ka dalë preferuar ajo, pse? Ka pse? Pse? Për mua. Unë po flas në raport me mua. Në raport me ty të shi... Po e ka fiksim, po e ta ngel gozën. Po e nis, ti ke konflikt me tre qeregun e vajzave, më zemra. Ska pare. E ke fillu që në fillim. Më zhuka që dhjë dhe sështë. Vajza të më tregoj Shqipërin, të më tregoj intelektin, të më tregoj pastërtin, të më tregoj moralin, me qënë se ajo... Moralin, se din, qënë se ta ka tregu moralin, ashtë ti dhe ka po kapim. Po, shi organit. Po, i ndeshëm. Po, shi organit. Ndeshëmërin, digjon, ndeshëmërin dhe moralin nuk du t'ja tregon njëra tjetër. Kujt ja tregon po shi organit, e? Çar, kujt ja tregon ajo? Nuk e di çfarë thotë, duhet më e pa, po se duhet më e pa, kë çdo ditë, çdo ditë. Turp për femrën që është. Dhe po ta them edhe një herë tjetër, turp për femrën që është. Për mua turp për gjitha femrat që i tregojnë moralin dhe ndeshmërinë njëra tjetrës. Turp i madh për gjitha femrat. Ti tani kaq ditë do që tani të ça? Po të luash me mua. Jo, un po them atë si bën tani. Siç e mendoj. Ha? Siç e mendoj, s'ka ne gjë. Po dali video e plot edhe ta kuptosh. Do dali video e plot, ajo do dali keq nëse ka dal keq. Do dali video. Nëse ka dal keq, ajo do dali, nëse ke dal ti do dali shtyp. Një javë, kam dy javë që kur kam thënë që nuk do ta shuh, ka vetëm ka atakuar çdo ditë në format më të pandershme, të mundshme, sa jesa. Deri poshtë organit, të tipit, gjithçka deri presion më bëri me punën e saj. Nga jashtë. Deri presion. Më bëri me punën e saj. Nëse do bëj presion, ajo do ta psoj vetë nga studiotori. Deri presion më bëri dhe kemi qenë këtu. Më ra dhe të shpatulla, domethënë nuk më shkeli syrin, tha do ta shohësh, do më japësh dorën, tha kur dalësh jashtë, se unë jam gazetari investigative dhe sa ti se di, tha se çfarë punë bëj, do se sa paguajmë unë jashtë dhe tha ti jo sa nuk e mbaj mend mirë, tha do e di mirë ti tha. Puna saj, ç'a puna? Po hë pra çfarë është? Po çfarë është? Pra pse e mërzit kaq shumë? Çfarë është? Gjithë ka thonë jam gazetari investigative dhe çfarë? Jo. Nuk më çdo ditë ignorante. Ë, ku ti tregon ignorancën ajo? E ka pa veten? Ë? E ka e vjen veten në veten. Nisësh ignorante. Tu çfarë zë? Mund ka krahasuar me jashtë gjimrom gjithë natën në sfola. Po ikte shipa edhe sfolet ti. Që po mbok shumë bon moral me tu. Unë kanë krasu me jashitjen mërëm, gjithë nëtë. Po dhe mua më thanë që e ke vëndin në banjo. Pa që ke, pra, ti pse duke që dike i sëri? Dhe vëndin në banjo. Pse që duke, ti dhe që diq me këtu? Këtu për në shdo gjo. Për balu më njëri, për balu. Ti a këthi në të një të në mënyrë? Ore, bëj që dush, më shumë duhet më që qëpë. Atere, çfarë është? Pse së shëshullur njërë të flasin? Unë, personin, që ose donë mendimin ti, unë do të përbale me gjithë, pa përjashtim, me gjithë, kaq. Tani ti bëj që dush. Pa ju refuzon të flasin. Sepse vetëm ajo që nxjerr nga goja janë refuzon të flasi, tash se diun e refuzon me fol, por po jam shumë rëndësi. Ti e di, unë s'di çfarë më thon. Strategjisë së saj. Ajo ka punën e vet, ti ke punën tatë. Mu mos mbërzini. Mu mos mbërzini. Mos kam folën njëherë për punën e saj. Ajo flet shumë për karakterin tim, mos kam folën njëherë për karakterin e saj. Ajo flet shumë për më ku shkoni? Se ja. Po s'ka, a do shkoni? Po. Ah, okay. Ajo. Mos kam folën. Si shka pole. Të futin krevat. Mos më bëj lek të që futin krevat, më leni këto, mos më fusë të dun krevat, mos më një lejë njëri u më njëri. Tashe themet e natës. Tu ka ardhe Rigja dhe Baci dhe Egla që manti në nënkrat e shisot dhe ma mbronat e Eglën, e kupton ti?
kanë ardhur gjithë këta. Egla nuk ka fyer kur dhe Egla s'ka fyer. Egla jo ka fyer mua. Sa ajo vajz. Jo ka fyer mua dhe ty. Ajo vajz. Edhe ty. Edhe atë djalin që ke xhanti ta ka fyta ka sakatu. E kupton ti, mos më tregoti mua çka ka fyer Egla. Se Egla bën batutat më perverse me nën tekstin, më pervers mundshëm dhe thot pse i thu ti. Po jo po ti thush vetëm ti. Dhe Eglës unë do t'i sillem siç më sillet, dhe s'kërkoj ndihmën askujt. Vazhdo më vazhdo ti. Sillu njerëz, si të sillen. Kaq. Do t'i sillem siç më sillet, po. Po. Nuk duam merr. Ktu këtu është secili për trego ka më ajo. Për sederën e vet. Po. Ha. Po ka sedere dhe sedere. E po, jo ti ato të pasmet që ka këtu sot gjithë. Tashi unë se di atë, po do të fol mua për atë sikur sigur ti e ke vazhdo më njëri vazhdo bëj çot dush. Motor, ajo i del zot vetes, nuk ka, nuk bëjë në shupunsh. Jo, jo, ajo del në në prime dhe thot un mbroj femrat. Del në prime, s'del në prime, le mos ashtu. Spektatori vendos Olnis. Spektatori vendos, nuk vendosin dot ne. Po më ka ra në qafë gjithkohon dhe si kam thënë çe reklafi. Tur për femrën. Pse, pse? Po më po mos më thuj mua. Po mos dalje atje. Po mos më thuj mua se kam motor. Mos dalje dhe të bëj. Po le të shihmo betet kot, më bën mua këto mohabet. Ik, moreve. Ti shif gazin që ke marrë në buroj apo atë? Po, kam marr gazin. Ate shifti, se e qut pikjat. Gazin dhe e kam marrë në mburoj. E qove pikjat e qove. Pa, pa. Of, ma. I thot mirë gazi Laraska, se. I ke bo, i ke, gazi jo thot gjithave Laraska. Më s'ki marrë. Sora, Laraska, Biba, ka fillu me shafë emrat. Kuj që i donë të shumë. Ka pësu një ndryshim t'jash zakonshëm që kur është pori me juve. Me ka. Me ty dhe me meritoni. Jore. A, ja keni fut shiringe, ne? Jo, re. Trego, trego. Uaz. Qa shiringe ki fut? Qa po bën ti tani, qa loje po bën? Qa shiringe ki fut? Shiringat që leti në gjys. Që lash unë gjys? Unë s'fut shiringe. Unë të thëmë, dëng. Ato që leti, ato që leti në gjys, i morë. Jo, skandal. Po, Igor Ros, Ros. A jo, jo me këto. Me këto gjë tjetër. Shiko, ato e ke yllë lartë, po jo me këto. Pa, pa. Meri me pak fare më të lartë belin. Ndoshta. Streqa. Mas, vishu njërë me streqa. A, qa po bënë ti? Qa po bëjun? Ti apeloj në shiringa. Punë të mi, unë shiringa ve. Eh, shoqe, shoqe. Shiringa. Oh, s'po marrë vesh. Drejtoresh. Po ti futin ty. Shiringa ve, më tregon ti mu. Unë drejtoresh e shiringa ve. Jo, jo, si e drejtoresh e shiringa. Thash, ah, moj drejtoresh, më tregon ti mu, thash. Tani e duke u talë me mu, që e duke bërë? Jo, unë u talë, se më du talë fare me ty. Po që e duke bërë, pra? Se lejoj vete se të mutal më asë një këtu. Unë maksimum më bëj shaka me në një, po mutal stalë me njëri. Po me mutal nuk është me marrë në përkëmb, qarë? Po jo, nuk po të marrë në përkëmb, po po të kam që... Qarë kupton me mutal, se ti pas ke tendenca këshu. E keni qupi kjatë, dhe pse e bërë këte? Cile që arsuja? Që? Që e morët burin në ujë dhe qupi kjatë. Qle për di kishë? E qove ti pi kjatë ato jone? Unë e qove pi kjatë? Super pi kjatë. Po e sepse ti po e komandon gjysmën e shtëpisë. Unë po e komandoj gjysmën e shtëpisë? Cilën po komandon gjysmën e shtëpisë? Ato, që të vinte krevati, sepse nuk përballen dot tek a tek. Edhe po i komandoj. Edhe po i them unë bjerin i gazit, a? Po përballen. Po i them unë bjerin i gazit, a? Jo, jo, pse s'përballen tek a tek? Po mbliden aty të gjithat e ty. Po puna ty në, puna ty. Mbliden të gjithat e ty se s'ka guxim. Edhe kur thon ndonjë fjalë, e thon fjalën. Edhe e lën në gjysmë pa e çuar deri në fund dhe pa u fol si të rritur. Po puna shalli ç'ando. S'maj përgjigje. S'm ke qef, pa atëre mos tregosh shiringat mua. Po ç'lije ka shiringat me këtë që po flet ti tash? Mos më trego mua shiringat pra që i kemi fut në shiringën dhe gazi është pikjat. Kjo është e sigurt jo. Se shiringën shiringën më të madhe po ja fut ti gazit. Ja ke fut që në fillim edhe po ja fut dhe të gjithë banorëve tjerë. Përveç se e kam konsideruar si bot, a si gjë tjetër. Dhe sa që me mu që i qeshur, i lumtur, mua bet me gjithë, bote humorë, sa undam nga unë, uzu me gjithë shpinë, nuk është mua si qeshur, si lumtur. O kazot, kam fut shiringo në ty, vla. Kupton, të urren gjithë shpia. Se e folë me të të gjojë që i që fletë. Se e folë me të të gjojë që i që fletë. Të urren gjithë shpia. Hajde, hajde të gjojë, se ja them unë të sytatë, më skimra.